Harresa e etnokulturës, tragjedia e shqiptarëve që humbasin vetveten në mërgim. 35 vjet demokraci, 35 vjet shpërthim emigracioni. Një brez i tërë shqiptarësh ka lënë Shqipërinë, Kosovën, Maqedoninë e Veriut dhe çdo kënd tjetër ku flitet shqip për të kërkuar një jetë më të mirë. Por në këtë udhëtim, shumë kanë humbur diçka shumë më të rëndësishme se pasuria materiale, identitetin. Dhe kjo nuk është thjesht një humbje personale. Është një tragjedi kombëtare. Mallkimi i Harresës, kur shqiptarët bëhen të huaj për veten e tyre. Në vitin 1991, në Itali kishte rreth 30.000 shqiptarë. Sot, ata janë mbi 500.000. Në Gjermani, në vitin 2000, ishin disa dhjetëra mijëra, sot janë mbi 400.000. Në Angli, në Shtetet e Bashkuara, në Kanada, në Zvicër, kudo ku ka punë, ka edhe shqiptar. Por një pyetje mbetet, sa prej tyre ende e mbajnë gjuhën? Sa e nderojnë kulturën? Sa e shpallin me krenari origjinën? Përgjigja është e dhimbshme. Gjenerata e dytë e shqiptarëve në Itali flasin më shumë italisht se shqip. Fëmijët e shpërngulurve në Gjermani nuk e kuptojnë gjuhën e prindërve. Biznesmenët shqiptar në Amerikë ndryshojnë mbiemrat për t'u përshtatur. Dhe kur i pyet, pse, përgjigjet janë gjithmonë të njëjta. Nuk është e dobishme të dish shqip jashtë. Fëmijët do të përzihen më mirë nëse flasin vetëm gjermanisht anglisht. Kultura jonë është e vjetëruar, Europa është e ardhmja. Por këtu qëndron gabimi fatal. Faji është i yni, vetëbraktisja e identitetit. Nuk mund ta hedhim fajin vetëm në globalizëm, në sistemin kapitalist apo në shtetet pritëse. Faji kryesor është tek ne. Prindërit që nuk e mësojnë fëmijët të flasin shqip dhe pastaj u mërzitet kur fëmijët nuk mund të komunikojnë me gjyshin në fshat. Intelektualët që turpërohen të diskutojnë për kulturën shqiptare në qarqet e huaja, sepse nuk duket e sofistikuar. Emigrantët që kthehen në Shqipëri vetëm për pushime, por kur nuk investojnë, kur nuk ndihmojnë dhe e quajnë vendin të prapambetur. Ata që ndryshojnë emrat, Duetoni, Gjergj Gjeorgje dhe pastaj ankohen se europianët nuk na respektojnë. Si mund të pretendojmë respekt nga të tjerët kur ne vetë e përçmojmë identitetin tonë? Çmimi i asimilimit, humbja e respektit. Bota nuk respekton ata që ju binden pa kushte. Irlandezët nuk fshehen kur identitetin e tyre, edhe kur ishin kolonizuar. Sot, Irlanda është një nga kombet më të respektuara në botë. Hebrejt mbajtën gjuhën dhe kulturën e tyre për 2000 vjet në mërgim. Sot, Izraeli është një superfuqi teknologjike. Arbëreshët u mërguan para 500 vitesh, por ruajtën gjuhën. Sot, Italia i nderojnë si një trashëgimi të çmuar. Dhe ne kemi zgjedhur të harrojmë. Rilindja e krenarisë, çfarë mund të bëjmë? Nuk është vonë të ndryshosh. Mësoni fëmijëve shqipen, jo si një sekret, por si një thesar. Shpallni me krenari origjinën tuaj, nuk ka turp në të qenur shqiptar themeluesit e qytetërimit evropian. Kthehuni jo vetëm për pushime, investoni, ndihmoni, bashkangjituni zhvillimin. Mos e shkëputni veten nga rënjët, një shqiptar pa identitet është si një dru pa rënjë. 35 vjet emigrim kanë larguar nga dhe më të mirët apo më të dobëtit, por tragjedia më e madhe nuk është largimi, është harresa. Kur nuk e dini nga vini, kur përçmoni gjuhën, kulturën dhe traditat tuaja, bota nuk do t'ju respektoj kur vërtet. Sepse si mund të pritni të njohin dhe t'ju duan të tjerët një identitet që ju vetë e urreni? Imagjinoni çfarë vlere mund t'i jepni një kulture të huaj, kur tuajës i ktheni kurrizin? Bota do të na respektojë vetëm kur ne vetë e respektojmë veten. Nëse do të duhemi nga Europa, duhet fillimisht të duam vetveten. Një gjuhë e harruar është një histori e harruar. Një kulturë e përçmuar është një komb i përçmuar. Një popull pa krenari është një popull pa të ardhme. Zgjedhja është e jona. Për më shumë diskutime, na ndiqni në Instagram, YouTube. Shtojca, statistika dhe shembuj. Sipas Instat, mbi 7 milion shqiptar jetojnë jashtë vendit. Në Gjermani, vetëm 35 e fëmijëve të shqiptarëve flasin shqip në shtëpi. Në Zvicër, shqiptarët janë një nga komunitetet më të mëdha, por shumica nuk e mësojnë gjuhën e tyre brezit të ri. Krahasimi me komunitetet të tjera. Komuniteti polak në Britani ka shkolla polake dhe mban gjuhën. Komuniteti turk në Gjermani ka media dhe institucione kulturore.
Komuniteti arbëresh ka ruajtur gjuhën për 5 shekuj. Pse ne nuk mundemi?